shumë të gjithëve. Faleminderit uh, Adea, Adelina, faleminderit. Uh, më vjen mirë që sot ne uh, hapim një dritare të re për të gjithë ata që kanë ambicien të kontribuojnë në sektorin publik. Është një dritare e unifikuar, ku siç e prezantuan ministret, jepet një pamje në 360 gradë e të gjitha mundësive të punësimit në sektorin publik, jo vetëm për shërbimin civil, po për gjithë punonjësit në sektorin publik dhe nga ana tjetër i krijohet mundësia në kohë reale kujtdo që synon të kontribuojë në sektorin publik që jo vetëm të ketë një pamje të vendeve në dispozicion aktualisht, por dhe të ndjekë në dinamikë se si shkon një proces i caktuar ku ai vetë, ajo vetë është e interesuar. Është një hap i rëndësishëm sepse krijon më shumë transparencë, krijon më shumë ndërveprim mes individit në kërkim të një mundësie dhe shtetit që ka nevojë dhe prandaj ofron këto mundësi për të mundur të rekrutojë më të mirët dhe nga ana tjetër përfshin për herë të parë të gjithë sistemin tonë publik në një pasqyrë ku të gjitha mundësitë janë të ekspozuara. Më vjen shumë mirë të them që ndryshe nga çfarë unë vetë dhe e kam thënë këtë në më shumë se një rast, po nuk besoj se është asnjëherë mjaft që ta përsëris, ndryshe nga çfarë dhe unë vetë e kam parafytyruar administratën tonë publike përpara se sa ne të ndërmerrnim procesin e negociatave, administrata publike ka provuar të kundërtën e shumë paragjykimeve që kanë rënduar mbi të në vite. Në ç'kuptim? Në kuptimin që në ndërkohë që perceptimi për administratën publike ka qenë goxha i rënduar nga paragjykimet, të cilat Patjetër që nuk kanë lindur në boshllëk, po kanë marrë shkas nga sjellje, nga veprime, nga akte që ndonjëherë janë ekspozuar dhe publikisht në të gjithë shëmtinë e tyre. Sidoqoftë administrata, ajo pjesë dërrmuese e njerëzve që nuk bëjnë lajm, që shkojnë përditë në punë për t'i shërbyer shtetit në një pozicion të caktuar, ka përballuar një sfidë, një test, një provim të jashtëzakonshëm, duke përfaqësuar Shqipërinë me dinjitet maksimal në të gjithë procesin e derikëtueshëm të negociatave. Dhe për hir të vërtetës e dinë shumë mirë kolegët dhe koleget me të cilat unë bashkëpunoj nga afër që e kam shprehur shumë herë përpara se sa të vendosej zyrtarisht çelja e negociatave që Dakord, dakord do arrijmë t'i hapim negociatat, po pastaj si do ja bëjmë? Kush e di se sa të vështirë do ta kemi dhe o Zot na ruaj se çfarë perceptimi do krijojmë edhe tek ata në Bruksel kur të ulemi në tryezë me ta me administratën që kemi. Dhe ka ndodhur për surprizën e madhe të shumëkujt, përfshirë dhe timen, krejt e kundërta. Ka ndodhur që pikërisht qindra e qindra punonjës të kësaj administrate, të cilët janë angazhuar në këtë proces shumë të ndërlikuar që prek të gjithë sektorët, e kanë përfaqësuar shtetin shqiptar me shumë dinjitet dhe kanë fituar respektin, vlerësimin dhe besimin e palës tjetër. Dhe pala tjetër është një palë që është stërvitur me dekada për t'ia nxirë jetën vendeve që janë ulur në tryezë për t'u bërë anëtarë të Bashkimit Evropian. Për t'ia nxirë jetën në kuptimin më të plotë të fjalës, duke kërkuar deri në detaj llogari për çdo sektor. Dhe kur ajo palë arrin të shprehë ato vlerësime, atëherë vërtet ne kemi arsye që të jemi shumë të inkurajuar dhe shumë besimplotë se kemi mundësi ta ndërtojmë në Shqipëri një administratë publike dinjitoze të standardeve europiane. Kur them këtë, e them sepse është shumë e vështirë të ndërtosh një administratë publike dinjitoze të standardeve europiane në një vend të vogël me traditën e varfër që ka Shqipëria në aspektin e shtetit, me lidhjet e panumërta krahinore e farefisnore që ka Shqipëria, e të tjera e të tjera. Dhe është pikërisht falë kësaj administrate që edhe shumë çka tjetër reflektohet pozitivisht. Është pikërisht falë kësaj administrate që procesi i negociatave ecën përpara me sukses, me një shpejtësi unike, jo vetëm për meritën tonë, po dhe për kontekstin në të cilin ai zhvillohet gjeopolitikisht, dhe është edhe falë kësaj administrate që vendi zhvillohet dhe rritet në çdo aspekt, pavarësisht problematikave që nuk mungojnë dhe pavarësisht çështjeve që ka nevojë të adresohen përditë. Ne sot jemi në kushtet kur kemi hapur të gjithë kapitujt, kur po diskutojmë dhe po ballafaqohemi me Komisionin Evropian në krah, se Komisionin Evropian e kemi në krah, çka është shumë e rëndësishme. Dhe përballë kemi shtetet anëtare për piketat e ndërmjetme që janë një moment kyç në negociata dhe për të cilat Komisioni Evropian ka dhënë vlerësim jashtëzakonisht pozitiv për Shqipërinë. Flitet e përflitet lart e poshtë për arsye të mosarsyes se negociatat janë bllokuar, janë ndaluar, janë penguar, kjo është totalisht e pavërtetë. Kush i thotë këto nuk e ka fare idenë se për çfarë flet. Negociatat nuk janë një shëtitje në lëndinë, por janë një proces testimi i vazhdueshëm dhe provimesh të vazhdueshme.